15 kartonat të verdë, grushta në fush dhe faule pa fund. Kjo ishte panorama e ndeshjes Argentin-Hollande e cila rezulton e fundit në këtë botror për arbitrin Antenjo Mateo Lahoz. Spanjoli është dënuar nga FIFA ndërko që nuk do të gjykoj më as nga 4 ndeshjet e mbetura të kupës e botës. Qerek finali e nëndë vjetorit registroj gjenste antisportive në fushën e lojës. Lojtartët cilët ofenduan dhe sulmuan njëri tjetëri ndërko nuk ishpëtuan dëshkimit të Lahoz. Kjo fundit u kritikua nga FIFA për vendimet e ti të kësa lojtarët dhe stafet e të dy askuadrave, shpërthyën dajt 25 vjeqarit nga Valencia. Në dosjen që qeveria botrore e futbolit ka përgatitur janë 28 shkeljet të sankcionuara, 30 për Albicelestët dhe 18 për tulipanët. Detajet të tjera po zbardhen dita ditës ndërko që hetimi nga FIFA do të vjojë ende, jo vetëm daj la hozë, por dhe ndaj Argentinës, ku në përfundim të ndeshjes ka pasu një përplasje të ashë për mes trajnerit Luis Van Gaal dhe Sulmu Lionel Messi. Argentina ishte skuadra që avancoj mëtej, ku në gjusë finale do të përbalet me Kroacinë.